U kthyem prapë edhe me një mysafir e tjetër, kësaj radhe është motra më e vogël nga motrat Mustafa, Lulja. Lulja, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Lule, je ma e vogla, apo trajtojnë ma mirë si sugarica, apo? A, gjithqysh ma e vogla, kom qëllu, po më trajtojnë shumë mirë. Ke vendosë edhe ti mu bo këngëtare, mirë po një zhëndër tjetër, ndryshe prej aty në tjeravë. Pse? Jo, nuk është edhe ndryshe, po më studiu operën, Prizrendëm të shkollën e mesme, 4 vjetë kom studiu operën. Zakonisht me motrat kënojna për dorës, ma kim po të përri 6 motrat që i kim janë populore. Po dhe zhanëri baladat më pëlqin shumë, edhe tash jem taku me Hekuronin, po punojmë diçka pak ma ndryshe pej stilit motrave, pej zhanërit motrave. Kur jemi të baladat, ati së fundi e ke realizu një videoklip të një kongës balada, mund është me na full diçka ma shumë rrëdhe kësaj, ku që ka bo muzikën, tekstin, videoklipin? Gjitha o punu në studion të Hekuron Krasniqi, një bashkëpunim shumë i mirë me Hekuronin, klipin e kem punu me Maximus, në mështesht e kem bëhë klipin, ka qenë një klip shumë i mirë, unë jam do shumë i knaqën me ta, besoj që do të pojnojmë prap edhe klipe tjera. Mirë po, Lule, ti ke vendosë me qenë solo, jo ka dy, ashtu që shemi mësu dheri tash, pse? Jo solo, po menoj solo faktikisht po vetë, amo së më kanë metë motrat, i kanë morë ketë ka dy, në kom metë vetë, tash po menoj me morë vlaun, ndoshta, me bonaj duhet me ta, me Hekuronin e kem një duhet shpejti. E Lule, dëshiroj dhe të suksese, nëse ki diçka tjetër më shtu. Falemdiri shumë, falemdiri për ftesën për juve, edhe deshta të bëjë dhe një me dje diçka që me 27 njëmë në Gjilan, një mërami me Hekuronin, me Mr. Cookin, Dr. Alban, e kem një kolaj, një CD që do të shkepim aty në mëramjet muzikore që do të mbojmë. Okej, iftojmë gjithë prome që janë atë. Tani vazhdojmë ndjekim videoklipin ma të fundin nga Lulja, të punuar nga Maximus Production dhe kënga nga Hekuron Krasniqi. E ndërkoj ju vazhdojnë të qëndroni me Ziko TV, kjo ishte fundi emisionit gjurma. Ciao! Ku jeti pse më le në vetmi.